Ja të kemi sërish së bashku, do të tentojmë edhe njëherë lidhjen me shpresën që kësaj herë të kemi një komunikim ashtu si duhet në mënyrë që të marim vesh diçka më shumë lidhje me këtë temë. Na dëgjon zoti Ikuri? Po, ju dëgjoj. Okay, edhe ne më duket sikur ju dëgjoj më mirë, ose më sakt ju dëgjojmë. Ne prit një herë. Ta nisim bisedën. Ne ju dëgjojmë në fakt edhe po thoshim lidhje me punësimin sezonal. Ta kapim aty ku e lam. Po, pra, si që të rrashmë më parë, gjatë këture 30 ditëve dhe emigrim në Greqi, është hera parë që shteti grek ka tentuar dhe i ka kërkuar padi shqiptare në një rezultare punësimin sezonal për i numri të matë shqiptarë. Po, pse nuk ishte ndodhur më përpara kjo gjë, apo kishte shqiptarë mjaftueshëm, s'kishte nevojë pse ti kërkonte? Janë shumë të arsyet, nuk mendoj se ka qenë mjaftueshëm. Si dhe në këtë rast, pavarësisht kërkesës palës greke, shqiptarë do vinin në Greqi, do e gjeni mënyrën siç kanë bërë dhe vitet e kaluara, pra kjo nuk do ndryshonte. Thjesht ajo që ndryshon mendoj është më mirë për dy palët që të dinë kush hyn dhe kush ikën, por mendoj dhe më kryesori është fakti që në Greqi nuk gjenden aktualisht krah të lirë pune, apo më sakt krah në pojza të kualifikuar për mbretën e frutaprimeve, agrumeve, apo punët tjera, të cilat konsiderohen të rëndomë nga vendasit, dhe emigrantët e ardhur nga vendet tjera, apo refugjerët, nuk pa e preferojnë këtë punë, dhe janë kanë si objektiv largimin e tyre në një vend tjetër të Bashkimit Evropian. Kështu që sigurisht, cilat janë pra kushtet? Pra në farë forme edhe forca punëtore e Greqisë emigron drejt vendeve të tjera më interesante evropiane, kështu? Zyrtarisht në Greqinë, sipas statistikave të shtetit, janë mbi 700.000 shtetas grek, kryesisht kategoritë më të kualifikuara, më të arsimuarit, mjek specialist të fushave ndryshme, dhe rini të diplomuar në nga universitetet, të cilët janë larguar për në vëndet ndryshme të Bashkimit Evropian kërësisht. Okej, po ata nuk kërkojnë mjek, po kërkojnë këshu, kratë lirë pune. Ka u lirë, problem dhe shëpërtet është korekt që thoni, por kjo ka krijuar një pushtet këshu të mafë në shumë fusha në Greqi. Një nga këto fusha ka qenë bujësia, historikisht ka qenë problem për Greqi për gjetjen e krahut të punave. Dhe urojmë që kjo si pari një periudhe të re, që është edhe shqiptar, finë më me mënyra, të themi jo rregullta, pra mos të hapim probleme të ndryshme, por të vinë rregullisht të punohen, edhe urojmë që kjo në të ardhmen të ketë një përmirësim. Zoti Guri, nisa një pyetje nëse më lejoni. Unë doja të dija cilat ishin kushtet që punonin shqiptarët në pjesë më të madhe të rasteve në këtë lloj kategorie pune dhe cilat do të ishin kushtet nëse shqiptarët do të pranonin të vinin në Greqi me kushtet e Greqisë. Pra, kishte ndonjë përmirësim në pagë, në kushte ku do të qëndronin e të tjera, sepse normalisht puna në fush duke për këtë periudhë thua? Po, duke mbledh perime dhe fruta, nuk është se është një punë e lehtë. Sigurisht që nuk është një punë e lehtë, por është një punë që shqiptarët, fatmirësisht dhe unë, punë në kush kur turpë, për kundër është derë, pra neve jemi të punë, se i punëtorë, rëndësi ka që të këta gjejmë punën, pra e kemi kryer këtë punë, në kaluarën puna në të zezë, temi kështu dhe në bujësi, ka pasë ato privilegjit e vetë që zakonisht të roga pak, ka qenë pak sa më mirë, por në përlishë ka pasë dhe njësa gjërat disa avantaje, po. Po, ka pasë disa avantaje, ka qenë mungesë e siguracionave, fjetja më komode, të themi kështu, apo akomodimi e tjera tjera. Dhe qëndrimi në mënyrë të fshehtë, ndërsa me parveshje, një shtetësia, që në Greqi i rrek me dokumenta, punëtohet, duhet të theksojmë se qarkullon media një kuotë rreth 30 euro pagë ditore, duhet të shohim kjo pagë 30 euro ditore kushtet një kuotë caktuar në shteti, por është paga minimale në mundore, si pas ligjit në Greqi, kështu që kjo është vendosë si të thejmë. Shiko, duke ditur edhe kushtet që është aktualisht Greqia, 900 euro në muaj, nuk e di i përfshijet këtu edhe qëndrimi dhe ndoshta ushqimi, sepse me vetëm 900 euro, nëse do të paguaj dhe shtëpin dhe të aji, mbeten 3-400 euro në fund. Nuk janë 900 euro, sepse është të gjerë normalisht në përfshim, ti qarëjmë zonë, por neve mund t'i quajmë si 30 punë, normalisht janë diku më pak, por gjithës që jatë është një, të themi, pagesë mesatare dhe e panushme, por t'i ke e qinit në nevojë dhe kështë në knaqme. A ka patur një lojë reduktime, apo a planifikohet të ketë një lojë reduktimi në forësën punëtore për shkak të situatës e COVID-19 në Greqi?
pritet një periudhë goxha e vështirë, paktën siç e paraqitën specialistët e vetë qeveria greke. Kjo ndodhi dhe me krizën para 10 vjetësh, ku shtresa më e goditur ishte ajo e emigrantëve, pra e të ardhurve, e krahut të ri të punës, të cilët rreth 6% e tyre ishin të punësuar në ndërtim. Ndërtimi u paralizua totalisht, pra 100%, por 50 vjet nuk kishte asnjë ndërtesë dhe pjesa më e madhe e kësaj kategorie u detyrua për të mbijetuar të drejtoj fusha të ndryshme të punës, që ishte turizmi, që mori një numër shumë punëtorësh, pra ishte në shtrim, apo edhe policia. Dhe këtë radhë, pra me këtë krizë aktuale, pra që shkaktoi COVID-19, shumë njerëz do detyrohen. Është më e sigurt sipas parashikimeve të specialistëve të gjejnë apo të ndryshojnë profesion për këtë mbi normalisht kur do filloj sezoni turistik? Sezoni turistik të paktën sipas atyre që diskutohen. Në fillim të qershorit dhe është në diskutim të hapet totalisht apo të jetë disi kontrolluar, sepse gjithmonë është ajo frika që ardhja e ta themi vi rasteve të reja të Covidit nga jashtë mund të krijojë përsëri një situatë lockdown, kështu që janë të kujdesshëm. Me pak fjalë për ta sqaruar edhe një herë, mendohet që do të hapen kufit edhe mundësia që forca punëtore shqiptare të udhtojë drejt Greqisë në këtë sezon veror? Për ta ishi kjo do të ndodhë, po të ndodhë e kontroluar, pra siç është me testet e Covidit e certifikuar e tjerë. Më lejon të theksoj që Greqia ka marrë vendimin që të hap hotelet që janë funksionat 12 muaj, me qëllim që mos zgjidhet turizmi, sepse turizmi është, ta themi, karta më e fuqishme në Greqi është padyshim turizmi, një nga shtyllat e forta, po. Që mban ekonominë e vendit. Ju prekët një moment faktin që do të ketë mundësi që po shqiptarët të punësojnë pikërisht në këtë periudhë në Greqi nëpërmjet dokumentave të rregullta, pra do të kenë mundësi të vinë dhe të shkojnë në Greqi nëpërmjet kësaj metode. Por kjo do të jetë edhe një tregues që ndoshta Greqia do të jetë më e hapur dhe për kategori të tjera punësh për t'i marrë nga Shqipëria. E bëj këtë pyetje sepse në një farë mënyre do të ishte një ligj europian dhe jo vetëm grek, sepse Greqia është pjesë e Europës. Më vemi këtë të toni dhe ligjë evropian, edhe që vërtet, shumë në tjera Evropës e praktikojnë këtë mënyrë prej vitesh, Greqia nuk ka aplikuar, po e aplikojnë aktualisht me Shqipërinë, dhe unë e sa të parë më parë, kjo është vërtet fillim një periudhë të re, dhe kjo do të tregoj shumë se sa respektojnë në fazë kohore në shëndet shqiptar, si do hecë kjo në fazë, ose dhe të fazë, pa themi, test përse, e cilë të japë pa tjetër rrugën të qitha kategorive tjera të punësimit. Kjo është një lajmë i mirë duke ditur se qëfar marrëdhënia ka pas Shqipëria me Greqinë, dhe sidomos qëfar vështirësis kanë hasur shqiptarët për të marrë dokumentat greke. Ma dje ka shqiptarë që kanë dhe 20-30 vite në Greqinë dhe ende se si kanë dokumentat. Kjo që është me shpres të jetë një hapje re për shqiptarët që duan të emigrojnë ose që kanë emigruar në Greqi. Shumë faleminderit për këtë bisedë dhe më në fund arritëm ta realizonim mbas 2-3 tentativash. Me shumë sukses kësaj here. Faleminderit shumë. Ju përshëndesim dhe mbetemi në kontakt edhe për lidhje të tjera për të marrë vesh se si do të jetë i gjithë procesi edhe se si do të avancoj. Kjo temë që ashtu sikurse edhe zoti Guri tha, turizmi është një nga shtyllat më të fuqishme të ekonomisë, qoftë asaj greke po ashtu edhe asaj shqiptare. Kështu që padyshim e meriton vëmendjen edhe diskutimin këtu në studio.